Vetëm një prej stërvitjeve ushtarako policore në Serbi, presidenti serb Aleksandar Vučić, duke sqaruar arsyen e armatimit, ka thënë se edhe ushtri tjera janë duke u armatosur, këtu ka aluduar në krahët, shtypi ka ngritur çështjen në të dyja palët nëse ka qështrime ushtarake në nënkuptojnë ngritje tensionesh. Për të ndihmuar kësaj, për në Kroaci, për të kujtuar viktimat serbe të luftës së dytë botërore, në një qendër memoriale ishin nisur kadetët e ushtrisë serbe. Policia kroate u hapa uniformat dhe i ktheu në mungesë dokumentacioni. Ata fëmi kanë ofruar që t'i lënë uniformat pasi stacioni policor në Kroaci ka qenë informuar, por më mirë të mos e komentoj, një ditë do të thonë se nuk ka patur viktima fare. Por pretendimet e Serbisë për vizitën në qendrën memoriale të Jasenovcit, Kroacia i ka quajtur të pasakta dhe se vizita nuk ka qenë paralajmëruar. Pas kësaj nuk ka vënuar reagimi serb me notë proteste e Zagrebit dhe reagimi kroat me notë proteste Beogradit, të dyja të refuzuara të pranohen nga ambasadorët. Aleksandar Radić, analist politiko ushtarak, thot se këto janë incidente të inskenuara pa pasoja. Fushata në Kroaci është duke zgjatur për zgjedhje, kurse Serbia është në përgatitje. Politikanët nga Beogradi dhe Zagrebi duan të bindin publikun që janë patriot, por kjo nuk ka asnjë efekt konkret pasi ushtria vetëm përdoret si mjet. Çdo konflikt dramatik në Ballkan do të matej me minuta pasi do të përfundonte me ndërhyrjen e fuqive të mëdha ushtarake. Avion mik dhe pajisje të tjera sulmuese dhe mbrojtëse janë përmendur, por analisti thotë se serbët dhe kroatët kanë ushtri me pajisje të dala mode. Rivitalizimi është normal, por historia e konflikteve politike serbi-kroaci është e thellë. Idris Eferi, ABC News, Beograd.